Është ora 6, unë jam akoma në dhomën e hotelit, ku kam paguajtur me lekët e mia, mbram naturalisht që e pagovi mendoj produksioni, por kam ikur nga aty që ishte ora 2 e natës, i kam rrobat e mia në përqeset e plerave, disa, jam me pandofla e po të dua të dal, do dal kështu, në Prishtinë në dimër, me një valixhe të thyer, një mendoj të djegur, dhe një të shkatruar, dhe kjo është situata, do me thënë, ku çdo gjë, edhe shëndeti, është show, ose duan të bëjnë show. Ndjem shumë, shumë, shumë keq. Do me thënë,